Drejtoria e bujqësisë synon që përmes projektit të hapjes së kanaleve kulluese të lehtësojë mbjelljet pranverore, kur dihet se rreshjet e shiut të vazhdueshme kanë vështirësuar procesin. Drejtori i bujqësisë Burim Bajrami ka treguar se ngadaljet në teren kanë kuptuar se fermerët po kanë problem në çasje të tokave të tyre, andaj një projekt i tillë ishte i domosdoshëm për t'u bërë zgjidhja atyre tash e për 3 vite sa do zgjas implementimi i këtij projekti. Ditë më parë kemi pas kërkesha të vazhdueshme që dalim teren nga ana fermerëve. Edhe ata kanë probleme me muqas në për orat e tyre me mekanizim bujqësor për shkak të rreshjeve të vazhdueshme që kanë mbizotruar në vendin ton muajin e fundit dhe kanë pas normalisht probleme me mbjelljet pranverore, meqense koha optimale për mbjellje është të deri me 25 prill te kultura e Misrit. Ata po hasin e probleme për qasën në orat e tyre, për shkak të mungesës së kanaleve kulluese në këto hapsira të punushme mbrana territorit komunës sonë. Dhe me të po ne si drejtori që kjo është problematike vazhdueshme e fermerëve të komunës së Ferizajt, në bashkëpunim me kryetarin e komunës kemi planifikuar që të zhvillojmë një aktivitet të prokurimit për zgjedhjen e kompanive të caktuara të cilat do të miren me hapjen e këtyre kanaleve dhe rol të veçantë kanë tokat bujqësore që kanë pas problem vite me radhë me këto kanale. Kanalet kulluese do të shërbejnë vetëm për largimin e ujit të tepërt i cili mund gjendet nëpër këto hapësira dhe ti bën lehtësisht të qasësh me këto hapësira dhe të mos pengoj në punt agroteknike që i kanë fermerët e komunës sonë. Po besoj që kjo aktivitet do të kryhet me sukses dhe brenda 3 vite të tashme planifikojmë që të investojmë mbi 500.000 euro vetëm për hapjen e këtyre kanaleve, me të vetëm qëllim që t'ju mundësojmë fermerëve tonë që pa problem të qasën në tokat e tyre dhe të zhvillojnë aktivitetin e tyre pa asnjë pengesë. Duke përfshirë këtu edhe rregullimin e rrugëve të ora, edhe kanalet kulluese janë dy prej projekteve që kanë gjithë përfshirje dhe ndikimin kryesor e kanë lehtësimin e aktivitetit të fermerëve të komunës sonë. Ky projekt do të nisë shpejti, teksa në vitin e ardhshëm do të ketë hapje të këtyre kanaleve, ka treguar drejtori Bajrami. Si projekt ende nuk ka fillu, ne kemi dalë në teren dhe kemi po vështërsi që kanë fermert në qasje tek pronat e tyre dhe qëllimi i kësoj dalje në teren ka qenë që të prezentojmë edhe para Ministrisë së Bujqësisë dhe para inspektorëve të AZB-së që një numër i madh i fermerëve të komunës sonë nuk kanë arrit ende të mbjellin tokat e tyre me kulturën e Misrit dhe i kisha lutur edhe publikisht këtu që ta vonojnë pak daljen në teren dhe ta vonojnë vlerësimin për shkak se një numër i fermerëve nuk kanë arrit që ti përvendojnë gjitha punt, do më thonë mbjellet pranverore që i kanë pas të planifikuara nga viti kaluar. Ne do të iniciojmë procedurën e prokurimit për të njëjtin projekt dhe po besoj që në afat optimal do të përfundoj si projekt dhe viti ashëm do të na gjejnë me hapjet një numrit madh të kanaleve kulluese mbrana territorit komunës sonë. Këto javë, drejtori i bujqësisë vazhdueshëm ka vizituar fermerët për t'i parë nga afër punët dhe vështirësitë e tyre.